say, hey, hey, now, baby. Oh, mama, don't play now, baby. Bravo, vajza! Ajde, ju ljumë shumë komët! Ju ljumë shumë komët! A më moj, unë në vizë ju ljumë shumë komët, të thashka të rejë, në vizë! Qa është kjo? Ajde! Dinë dërvile, i të shodje! Ju ljumë shumë duat, se në grijë një shumë! Atere! Sigurisht që Redioli po bëu prova se ka gishta çu se ka synet lig fier. E kapi 700 çe do të bëj. 700 çe. Ko laudot si ditë ke zgabi plagu, ndërkohë që jemi qytetin e fierit, banesa sociale. Qëra jashtë u fut brëna. Shpjegoj banesa sociale se ka njerëz që janë këto banesa që bën për ato që s'kan mundësi ekonomike të bëjnë. Me një kredit të e të bukur, kupton, apo që janë të ndërtuara nga bashkia e fierit. Shteti i bën kredit. Bravo. Edhe ka dashur. Gjithatë që e kanë të pa të mundur, e kupton. Po kishte gjetë ndërtuesin më shtret vjetë e kishte blerë. Bravo. Më kujtohet ajo thënia lapidare kryetarit të bashkisë peshkë pa esërtesa. Oh, zot. Që nuk jam aq i varfër sa të blej gjona krye. Ka bërë tatuazh në një vend po se tregoj dot. Okej. Vendi ku e ka bërë tatuazh ja shem vetëm letra higjienike. Aty ku operohet apandicitit ka bërë. Ka mbuluar plagën e apandicitit. Okej. Dini pak banorët që ankojnë dhe flasin qartë dhe pasën. Po çfarë kanë një, mund ta di çfarë. I ka hyj ujë në gjithë mrena, balkoni nuk ka pilet, çfarë bim balkon? Mrena, më thon balkon bien në sojorno. Po kjo është një mrekulli, ti nuk harxhoke ujë për të larë dyshemen. Po bra, jo, po tash i ndimër. Me gjithë dyshemen u lanë tapetet dhe mobilet, jo lanë. Sa bukuria, nuk harxhon lek për larë tapetet. Asnjë gjë fare. Dini pak banorët që flasin qartë dhe pasën. Mjaftoi vetëm një ditë, rreshje intensive në qytetin e Fierit dhe në redaksinë e emisionit Stop erdhën këto video. Këtu ndodhem, tek bloku i pallateve të banesave sociale me kredit të butë të dhëna nga bashkia e Fierit për të gjitha ata persona që nuk kanë strehim. Mirë po, ky është dimri i parë dhe eksperienca ka qenë negative. Eksperienca ka qenë shumë negative, po një shi i rrëmbyeshëm intensiv që ra, neve na u mbush shtëpia plot me ujë. Unë do t'ju lutesha shumë, bashkisë, inxhinierës, të vi të gjaj nga futet ujë kësaj shtëpie, sepse neve jemi gata që nuk do paguajmë asnjë lek derisa neve të na vinë në ndim shteti. Neve nuk do pagojmë asnjë kokër leku. Si fillim u gëzuam, shiqu që na dha bashkia shtëpi, hym brenda, por çe duam i gjithë shiu që ra jashtë na ra mbi kokë. Pllakat tregojnë vet historinë e ujë që ka hyrë brenda janë ujë akoma. Është dukshme, shenjat e lagështirës. Shumë e dukshme shenjat e lagështirës. Direkt te dyshovat e banjo, ndonjë intubacion, ndonjë gjë, absolutisht banja ishte e thatë. Këtu jemi te balkoni, gjithë ky ujë rrin këtu, nuk shkon në pilet sepse bedenca e balkonit është bërë përballë sallonit, jo drejt piletës. Ky ujë që rri këtu futet brenda. Përveç kësaj, po mprishin edhe mobiljet. Kjo priza është prizë telefoni, pavarësisht se është korrent. Po të kishe qenë këtu, mi të mi, me thëmë vajza dhe djali, do ishin të vdekur. Sepse ishin korintizuar gjithë, atë ditë e vetëm, kjo ishte lartë. Vetë zoti që bërim mrekulli, asë që ditë. Se në tha mos kishim lënë qizma tapur, dhe po debatoja me nusë, ta shë mos ke lënë qizma, jo me ma tha, jo. Vetëm kremët në ujë, në orën në një të natës, dhe në orën të tëtë, kemi pastruar ujë të shpisë. Bubër! Jo, shiko, një shtëpi në katë të parë është nëse normalit kesh ujë brënda. Po një shtëpi në katë të tretë, si që ka normale? Po ndodhë vetëm në fje. Sigurisht. Pra, sigurisht që... Në katë të tretë një plëmbuj. Jo se kile rëzbinet atë hapër. Shpi sociale si sfungjerë, qka katë i parë ta një gjithë? Ja, që... Jo opcione, se në italianë, efeto spugna, e thith, e thith. E thith i sfungjerë, sfungjerë. Bravo, bugër. Dijeni pak, bëm një bisedë telefonike me inxhinierën. Që në shtatorin e kaluar të largët. Mos e ka bërë pak poroz si pallat. Zona inxhinierë. Inxhinierë e thotë... Se qka në toka, do në nëndjeri naftë në një ditë, mi kjeri aftë në dalësit. Inxhinierë e thotë... Hapë që, vazhdojnë ju akoma me atë problemit. Po, nuk pasajnë do të palatin. Po, vazhdojnë. Do të me e shtrydh mje dhe me e shkunë si lecë lavash. Nuk fahet palati zonë inxhinierë. Edhe banorët... Nuk përdim që fa njyre kanë plakat, se janë gjithë më njyre e rëtë. Qa prit. Bajza pak,
Lëbëlëbëdomë, veje pak lëbëlëbëdomë në bugur. Edhe thashëm se mu qanë gjunjët nga romatizmë. Prit, se s'kini pa gjë akoma. Zonjë inxinjerë. Kojnë tjetë drejtoreshja e endit. Mësje inxinjerë, nuk po dhjim jo të kyqit i këtë s'kene. Në kanë gjilë gjishtë të këgjë hapër. Pite pak të lute, në okej. Alo, Lola? Po, urdo. Lindita jam. Po, Lindita, po. Qa bët me këtë verifikimin e ujtë, moj, se dhe shi u bie jashtë, pra po na hy brenda neve. Po, qëfarë të themu, nuk di qa të themu, se firma ndërtuse e ka marrë dhe garancive punimeve. Janë bërë punimet shumë skandal. Janë bërë nga drejtoria qendrore me nga enti kombëtar i banesave. Kur erdha në shtator, këtu hyri dhe një herë ujtë që të mora në telefon ty, ti the dhe mua më ka hy ujtë. Edhe mbrem, hajde shikoj dhe tani moj zonj. Unë nuk jam as hidraulike, as inxhiniere, as duralumin. Ju lutem shumë, hajde më rregulloni balkonin se unë nuk paguaj as i kokërleku. Kur do të mjoni masat për këtë çështje, të lutem. Po ti do me ditën që mund ta gjejmë atë që ka për duralin. Akoma nuk është bër biseda deri tani? Po ç'është bër, kemi qenë të zënë edhe neve ti. Po kjo çështja jon është aq elementare sa mos merrni fare? Po merremi edhe me ato. Po kur për ne shkur kur të vdesim ne naftoma? E dëgjove edhe veç, është tha, e ka bërë enti kombëtar i banesave në Tiranë, por inxhiniera është ajo i ka fund punë punëtorët këtu. Edhe i thash qatë dite, lekti keni ngren, punën se keni bërë. Kur ja keni përcjellë si shqetësim inxhinierës? Që në shtator kër hyri ujë parë. Bravo! Me dam inxhinierë. O, dhe vishë qatë. O, për unë bëjtë shpia në shtator, nuk është ta hagoma. Për qeni... Nuk është për unë bëjtë jetë dytë, është për thajmë do të parën. Plapsin që e të ti, ule pak zari, merim atjeni. Nuk kemi në peshqirë pa fudur. Apo e dit pjaf, ku që e dit pjaf? Nuk kemi në peshqirë dhe qarqaf pa fudur në përskutat e përrima. Jo, është pësë një okëmane. Sa da një burri në shpia marim kanë tjerë dhe vëmë këtë rita. I që kanë tjerë, pëse do e lash, jo minon të dhe këtë rita. Edhe gjithë... Sa da kanë tjerë! Edhe... Sa da përta në përkonu! Edhe bugur. Po një, i shko inxinjeri, përshme i shko dy kusht, kjo është shaka, në një zonjë atje. I një këta dyre shmet! A, i këshu! Pse? Dhe edhe të vema atje mërë. Se më pikon të era balkonit! E, të bravo! Bajtëm tek enti banesave. O, ma Leoni, se kjo do që qikim të turbult. Enti banesave, kjo fjall, kjo mark. Kjo drithërim. Unë nome, una garancia. Oh, yeah! You know what I mean? Bajtëm atje dhe drejtoresha entit është... Një zonjë, do një duar rëgjitje. Dhe foljë. Edhe tha, kur i tregoj video në deta, tha, qisa mirë kjo i verë, për i tha që shikon, ka tha, kjo, tha. Gjo, kur e nge shpin plot me ujnë, nga do që ta qosh ujnë, duhe që ku shikon. Ato palate kanë qënë veca si të njoma. A, shtu kanë qënë. Ndi gjeni pak, mos se unë bisi këtë pjesë. E, më bani frimën miqë, mos disin, ndi gjeni pak, drejtoreshën e entit. U, falëz e shqipojnë tokë. Soferin dhe det me talas. U, sa bukur folla, u trema. Ik të shi, ik, ik, ik. Dhe një endi në banesave. Si fundit i mujkanëve rikëthimi, la vendeta. Oh, yeah. Ndijeni. Për të marrë informacion, njemi drejtuar endit kombëtar të banesave Dega Fier. Zoja Qobo, në redaksin e emisionin Stop, kanë ardhur disa ankesa nga banorët të cilët janë streguar të bloku i palateve të banesave sociale me kredit butë. Rreshjet e fundit janë futur të gjitha të këto banesa, sepse si pas banorve nuk kanë qenë të izoluara dritaret, dhe mbi gjitha mungojnë piletat tek pjesa e balkonit, çfarë bie jashtë, futet brënda. Palati nuk ka asnjë problem, as në qëndrueshmërinë e dritareve, as probleme të qëndrueshmërisë së kasës, që mund të ketë rrezik nga furtuna të ketë rënë, as të qëndrueshmërisë dhe të izolimit të xhamit me kasën. S'mund të flitet për përmbytjen katnetret. Fëllon. Dakor. Po s'mund të flitet për përmbytjen e katë tre. Ne do të vemi atje. Është mirë që të vemi atje. Dakor, shkojmë atje. Është mirë që të vemi atje. Do të tregoj një video përmbytjesh. Ja. Çmësi ka. Jo, jo, shikoj zonj. Unë duhet ta di me faktin, nuk e di as. Jemi te korridori një banese ku uji merret me fshes. Jo, jo. Është normale kjo për një pallat të ri? Në fakt. Që ka vetëm 5 vite që është ndërtuar? Kush është këtu punuar që bëk ai të shoqme? Të punuar që bëk ai di kamera i edhe edhe derë. Si pastrohet uji? Jo, jo, se është i verbër dhe martë ka çudi që është i verbër edhe i kategorisë parë edhe e di kamir, e shikoj kamir drejtimin e
e fshesës dhe të banjës. Është normale për një pallat të ri që të përmbytet në kokon? S'është normale, nuk e di se çfarë fenomeni ka ndodhur, asnjëherë zonja nuk ka qenë në zyrën time për këtë rast. Ankesa nga banorët tek endi banesave ka ardhur që në shtator. Përveç fjalëve të qytetarës, e verifikuan dhe një telefonat që kishim me inxhinierën e institucionit tuaj, ku e cila në gjitha format. Në të gjitha format. Inxhiniera ka qenë e gatshme e shpërgjigjur edhe në telefonat dhe ditën dhe natën. Ka gjithë nga shtatori, jemi në shkurt zonjë dashur, ka kaluar disa muaj, nuk i keni. Natë është kjo. Nuk i keni paraprirë. Nuk janë në dieni çfarë lloj telefonate është. Po pse mësua nuk është futur se kur erdha në shtator këtu hyri edhe një herë u që të mora telefon ty si se edhe mua ka hyrë ujë. Në shtator nuk i bën një gjë. Ju drejtuam mendit banesave për ujin që futet tek banesat sociale atje, po ja ku ka dhe këtu. Ju s'pas këtë marrë masa këtu, moj drejtëresha? S'pas këtë marrë masa këtu? Janë disa ndërmarje në këtë godinë edhe presin beharin bashkë me këtë kolekte tjerë që t'izolojnë. Edhe ne vim tek ju që t'gjidhin ju problemin e qytetarve, ju s'pas këtë gjithë problemin tuaj. Ka njerëzit në punë, pse ka problemi gjithmonë? Hajde drejtëresha shkojnë. Bravo zonja. Oda. Po s'është vërtet. Po ç'është kjo puna? S'është vërtet. Hajde vërtet. Nuk është ujë ai. Çfarë është ai? Sta pranoi unë atë përmbytjen katret. Ah, do të bëj. Pastaj ku pa videon? Si ishte ai katit 5, edhe ke katit 5 e kishte një. Ë, ka një gjë. Një brym uji. Pardon. Un pizzico d'amore themi në italianët. Onde sot ke dritare tha. E prandaj. Nuk është vërtet. Nuk është vërtet, po nuk ka. Edhe që thoni ju, étranger en parlant. Oui, monsieur. Où tu vas me vaider mon adieu? Là, je commence à dire ça. Bah, oh, Zotiman. Vaider mon adieu, t'es parati. Oh. Peut-être pas un gaffe. Le palace avec les yeux. Oh oui. Oh. Peut-être pas un gaffe, mais c'est car le, après, il n'y a pas de le. Il n'y a pas de le. Nuk ka. A ka uja, pas ka uja të burime. Bravo. Ti një gush ka revilja ime. Do ti, palati ku londi nga të terra. Palati, ishë si një kokë dushi që të djeve në mujë. Bon. Digjeni pak, flitë gratë e palatit, flitë drejtëresha. Ka për flokër gratë e palatit, ka për flokër drejtëresha. Po e fajn do t'uin. Në fund të fare, po thasi, 6 muaj keni ju në palat, tha. Po një pikë silikona, një letë këtua, një gjë atje, një gjë. Aq, mos më thuaj, një pikë silikon, 300 litra ujë, ka palati. Dini pak drejt orës. Do të ishte kundërta, 300 kg silikon dhe një pikë ujë drejt orës. Okej, dini pak. Siç e shohim, ke këto pllaka duket lagështira. Po jo si lagështira, çash. Nuk është lagështira, çash. Më qërë është, më qërë është, më thuj që i qërë. Më ti nga e shikon ti. Më qërë, po ti nga e shikon ti një. E po të pakëm ti shikon, po të laqë si puna jote nuk jam una. Ka e që po të zemë, më thuj mua nuk shikon ti. Unë e di që nuk shikoj, po të pakëm të merja nuk përmë. Lola. Ja, një problem. Kullojnë dritarët i gjithu i brenda në shpije kullojnë. Ky detaj, ky është realizuar në basë projektit dhe nuk ka asnjë gjë mangut nga projekti. Po, unë nuk kam mangë. Më flasë inxhinjere. Ky nuk ka asnjë inxhinjere me inxhinjere thot kjo. Çfarë inxhinjere thua ti më? Inxhinjera smer vesh nga dynjaja. Që s'është në rregull, pse duhet i vendosin këtë leckën këtu? Po, edhe lind nevoja, edhe lind nevoja. Po. Si pasojë e ujit janë prish dhe mobiljat. Po tani, po si s'është nga ajo? Nga është ajo? Se i kam bërthyr dhe zbërthyr disa herë ato flaska. Dakor, do shkojmë tek një vend tjetër, se gjithë pallati s'mund t'i mbërthej dhe mund t'i zbërthej. Por në rast të tilla duhet kishin treguar pa kujdes. Shiko, ti je brenda të kesh kujdes, ti je me shtëpi të kesh kujdes, unë është më mirë në kasollën, mund të kesh kujdes, jo në katë tretë. Është një fenomen që nuk ndodh. Shtëpi time pse s'ndodhi? Unë në pallatëri kam 2 vjet që jam futur brenda. Pse s'mund ndodhi mua? Jan detaje të voskla që çdo individ që bën gjë më na. Më fal. Një birë këtu të kasës, një pikë silikon sepse nga
vjetërimi i humbet aftësia ngjitse. Po, po, pra, po, kanë 6 muaj, kanë 6 muaj. Erdhët vetë, e pa situatën nga afër, problemet të mdha apo të vogla, ato kanë krijuar një problematik mes shkurti pa tapeta, pa gjë ujë është gjithandej. Dakord? E shohim të gjurmët e pllakave, këto nuk mund ta kundërshtoni. Edhe kur e lart shumë mbetet kjo një. Po nuk e ka lë gjithë pallati, se nuk janë bërë gjithmonë mend që hajde, marrin dhe stopin edhe të bëjmë një karagjoz lluk. Mund ketë shumë raste abuzive, po nuk është ky rast, ta garantoj. Fillojmë pllakat e prillit edhe kam hall mos kret ndaj përmbytje tjetër. Si ti paraprin kësaj periudhe? Ne do të bisedojmë me qendrën për t'i siguruar këto për njerëzit, ngjitësit atje ku kanë humbur ato vetitë e ngjitësit. Duke filluar që sot ne do të kontrollojmë piletat e balkoneve bashkë me qytetarët 1-1. Çka kryesor është bllokimi këtyre piletave. Në momentin e caktuar nuk është llogaritur për atë sasi aq të madhe uji. Po. A mund të quhet problemi zgjidhur nëse ju merrni masa? Po, patjetër. Po, shumë faleminderit. Unë falenderoj emisionin Stop. Uroj që ata të mbajnë këtë premtim. Uroj që kur të vishi urradhës mos të përmbytem edhe një herë. Është normale sigurisht, në fakt e ke dëgjuar një shprehje shitë reja duhet kalojnë 2 vjet derisa fahen. Bravo, bukur. Ato janë të ndërtuara, të ndërtuari. Përsa këto që u lagën tash do të thotë që t'ju kulloj ujë nëpër mure, po ka një lagështir, ka një. Nëse drejtoresha e theksoi mirë pasën që ky problem do marrë një zgjidhje. Po ka nevojë pak silikonim, se vetëm 6 muaj kanë kaluar nga pallati i ri, kupton? Edhe nuk kap një silikon. Bravo. Jo, problemi është këtu, ana pak zyrë. Ora, po pak silikon. Këto taksa tona që kanë shkuar për këtë pallatin, silikon. E intit kombëtar banesave. Nuk i ka kontrolluar njëri, ka pas një kolaudator, një inxhinier që i ka ndjetur mbi kokë. Ora, kjo vetrata, ky xham i pangjitur, këto piletat e haleve që është thonë në Riush, të balkonit, kuptoni. Hale, se si hale e kanë bërë shtëpin po. Jo, silikoni ka qenë i skaduar. O jo, more. Aman, jam i sigurt që në proces verbale të blerjes ku ka dorëzuar, domethënë, atë në fund fare, më i miri. Ka shkruar silikon 25.000 lekë. The best of. Oh yeah, you know what I mean? Nese, number one silicon on the fear. Për gjithë që keni probleme me endin e kombëtar banesave, pra që apartamentit tuaj kanë probleme, dërgoni video. Dërgoni video, ne këtu jemi. Vajza, nga sot e 5 hëna fillon në lufta e nuseve, se dështë ashtë lufta yjeve. Do zhije në vajza që martohen me njëra tjetërën. Pa. Si do zhije të dyja kur të martoheni. Dhe bëjnë një dasmë paralel. Oke. Okay. Fiton një palë pushime. Dasmë në... Edhe zënka e këtyre, si kështë, ajo, Mr. Mrs. Smith, ke pasur që duan. Asnjë nuk e çoj dje ke sherrri për flokësh. Jo, jo. Po prandaj e shoh në luftën e nusëve, shoh në nusi që shkulen për flokësh. Jo, nuk zihen. E zihen në mënyrë paqësore. Ke dhoma më tan martohet Alesia, këtë martohet oni shkjau. Edhe oni që ka atë wow, ane. Edhe çohet Alesia. Ku duhet të më marrësh të keqen e një dëmore lidhë. Personi duhet të ishte shkatroj tas më tjetrës. Bravo. Driti. Flonza. Flonza. Nena, ¿qué pasa si te invito a un trago, trago? Tú sabes que no soy tan malo, malo. Ven a pasar un buen rato, rato. No te vayas de mi lado, lado. Háblame bajito.